Përshëndetje, jemi rikthyer sërish bashkë në këtë transmetim të drejtë për drejtë këtu në RTSH 24. Do ta nisim këtë edicion duke folur për një aktivitet rëndësishëm sportiv që po mbahet në Tiranë, ka nisur në datën 21 dhe do të vijojë deri në datën 27 tetor, është pikërisht kampionati botërori Mundjes për nën 23 vjeçaret, i cili për herë të parë mbahet në vendin tonë. Për të folur për këtë aktivitet, kemi të ftuar në studio presidentin e Federatës Shqiptare të Mundjes, zotin Sahit Prizreni. Faleminderit që pranuat ftesën për të folur për këtë aktivitet rëndësishëm, duhet të thënë, i cili për herë të parë bëhet në Shqipëri, por nuk do të jetë i vetmi. Në fakt nuk është për herë të parë, ndjes, kjo është viti i dytë që ne zhvillojmë kampionatin botëror për moshat U23, duke qenë se vjet kemi organizuar dy evente shumë të rëndësishëm, ai kampionati evropian U17 dhe kampionati botëror U23. Por rësia e këtij viti, sidomos për ne, është, mund të them që është historike, dhe du t'a theksoj këtë pjesë, sepse për herë të parë një shtet organizon tre evente njëkohësisht, që do thotë kampionati botëror për moshat U23, është kongresi i Federatës Botërore, ku nga 117 anëtare të federatës, 115 kanë konfirmuar pjesëmarrjen. Dhe këtë fundit do ta them unë që të duket që janë përgatitur kampionati botëror për të rritur seniors që mbahet nga data 28 deri në 31. Për herë të parë në Shqipëri, besoj që kjo është pjesa më e bukur e këtij aktiviteti të gjatë, sepse sportistët më të mirë të botës, sportistët kampion olimpik, kampion bote, tashmë për disa shtete më të forta, si që është Amerika, Irani dhe Rusia, që janë elita e këti sporti, ose imazhi më i mirë fitas botërore, janë në Shqipëri dhe kjo do të bëjë një aktivitet plot emocione. Në fakt, Mundja duhet thënë se ka rritur rezultatet larta në përfajsimin e vendit. Ne i kujtuam bashkë edhe pak për para që ndër vite ka qenë një sport ku shqiptarët kanë kërë sukses, sportistët shqiptarë, por do doja të të pyesja fillimisht se sa e vështirë ose sa e thjeshtë ndoshta për ju të sjellësh në Shqipëri aktivitetet e këtyre përmasave. Së pari të falenderoj që më ktheve në kohë me atë kampionat evropian që zhvillohet në 2002-shin. Sinqerisht, së pari, këto evente i shërbejnë imazhit të vendit tonë dhe në veçantë sportit dhe në rastin konkret Mundjes. Të marrësh një aktivitet të tillë, shtetet shumë më të forta se Shqipëria, shtetet shumë më të mëdha se Shqipëria, lobojnë fort që të marrë një aktivitet të tillë. Po unë du të them që falë punës së ekipit tonë, falë këmbgulljes, falë rezultateve, falë mikpritjes, dhe falë asaj që ka ofruar Shqipëria, Federata Botërore ka parë, e ka gjetur vete në një farë mënyre që Shqipëria të jetë një nga vendet që të promovohet. Dhe mendoj që mënyra më e mirë për të promovuar një vend është mënyra më e lehtë dhe më e bukur është kjo e sportit. Vetëm fakti që në Shqipëri kanë ardhur mbi 2300 sportistë në këtë 11 ditë aktivitet, është fare qartë për të kuptuar rëndësinë e promovimit të vlerave të vendit tonë, qytetit tonë, po edhe të sportit. Kështu që besoj që është fantastike, edhe është jashtëzakonisht e vështirë, por dashamirësia e Federatës Botërore, e Presidentin Adlalovic, edhe këmbgulja e unë për cilën e aktivitet të tilë, po dhe sigurisht du të theksoj këtu, sepse këto aktivitet nuk bënë pa mbështetjen e instancave shtetërore, dhe në rastin konkret du të falenderoj kryeministin e Shqipërisë që ka marrë përsipër dhe ka garantuar që gjithë sportistët e vendeve të gjithë botës të pajisen me viza përposa situatës kaotike që po ndodh sot në botë, dhe një falënderim të veçantë për Bashkimin e Tiranës dhe kryetarin e bashkisë Erion Velia që vazhdon të suportojë të paktën sportin tonë dhe me sa kam parë gjithë sportin në Shqipëri. Kështu që jam mirënjohës për krahin dhe për promovimin e këtyre aktiviteteve që ne bëjmë. Zakonisht kur organizojnë aktivitete sportive, për të mos folur për këto përmasa, sfidë mbetet logjistika. E keni ndjerë në organizimin e këtij aktiviteti? Thënë drejtën, absolutisht është një vështirësi e madhe, por mund të them që kësaj rrave ne kemi bërë atë që s'e kemi bërë asnjëherë, biles shumë nga djemët dhe kemi marrë një përgëzim, po thuajse nga të gjithë përfaqësuesit, duke nisur nga njerëzit më të lartë të Federatës Botërore, për mënyrën se si ne kemi organizuar këtë aktivitet, dhe mendoj që ajo që ka
sot po ndodhë të sala Fedi Berova, nuk i mungon, nuk ka asgjë më pak se që janë salat tjera në Europë. Masarëm që vetëm sala e nëzemis është 900 metër katror, është improvizuar një sal, jashta sale, për ti krijuar facilitetet sportistëve që të kenë mundësi të garojnë në kushtet më të mira të mundshme. Sigurisht që ka qenë vështirë, po mendoj që përpos vështirësive ne ja kemi dalë dhe mendoj që kemi bërë një punë fantastike këtë radhë. Sigurisht që ju jeni më të përqendruar në këtë moment tek pjesa e organizimit, por do doja të dija edhe se si mendojnë se po shkojnë garat, si duken ecuria e garave deri tani. Shikoj, përpos organizimit, përpos asaj që ne po kemi bërë për ta realizuar këtë event në mënyrën më të mirë të mundshme, ajo që ka deri tani nuk po më kënaqësh, nuk po më gëzon është rezultati i djemve tanë. Sigurisht djemt po mundohen, sigurisht garimi s'ka mbaruar, deri tani kemi garuar me 3 nga djemt tanë, mos gaboj janë 2 djemë shehu dhe një djalë tjetër i Lezhës, që s'pëm kujtohet emri ndjes, dhe ajo që ka unë presë më shumë të kjo aktivitet janë do theksoja 2 sportista, janë është Kevin Kupi dhe Albina Dranzhi, që të dy janë një sportistët që Sahiti pret shumë dhe doja shumë që ata të na gëzonin me medalje. Albina vetëm para pak javësh u shpall kampione në një turnet në Kroaci. Kështu që mendoj që pritshmëritë e saj apo dhe tonat janë shumë mbarë. Mendoj që edhe publiku dhe fakti që ky event realizohet në Shqipëri, djem duhet djem dhe vajzët duhet besojnë më shumë sepse kanë përkrajen e gjithë sportdashtë dhe besoj dhe uroj që kjo tjetë pjesa që do të bënte më të bukur këtë organizim kaq të madh për ne. Në përgjithësi niveli i pjesëmarrësve si duket? Absolutisht, janë thyrë të gjitha parashikimet. Fillimisht ne prisim një numër rreth 1500-1600 veta, si që thash janë mbi 2300 pjesëmarrës. Janë mbi 80 shtete që garojnë aktualisht. Sot kemi nga 117 federata anëtare, federatës botërore, 115 kanë konfirmuar pjesëmarrjen në kongresin e federatës botërore që zhvillohet në Shqipëri, dhe mendoj që kjo është fantastike për ne si organizator, për Shqipërinë dhe për sportin tonë. Mirë, duhet të thënë që ka qenë një vit historik, sidomos për Mundje, sepse solli 2 medalje olimpike në Shqipëri. Çfarë prisni ju në vijim nga sportistët shqiptar në Mundje? Më vjen mirë që e cekë këtë pjesë, për ne ka qenë dhe vazhdon të jetë një vit fantastik, ku vlen theksohet 2 medaljet europiane në kampionatin evropian që zhvillohet në Rumani, një medalje argjendi nga Zelim Kana Bakarov dhe për herë të parë Shqipëria ka një kampion evropë në Mundje Islam Dudajev. Pastaj 2 medaljet olimpike që 2 medalje që i mungonin shumë, ishin kaq të dashur për Shqipërinë dhe jam shumë krenar që Mundja ishte sporti që e shkroi këtë histori. Du të them pak mrapa, vetëm para pak javësh u zhvillua kampionati ballkanik në Maqedoni dhe mendoj që ajo që ka e bërë më të bukur është ku ne u kthyem me 4 medalje ari, 2 argjendi dhe 1 bronzi, ku medaljet e arit erdhën nga vajza jonë Erglena Domi, vetëm 13 vjeç u shpall kampion e Ballkanit për moshat U15. Mendoj që ajo do jetë e ardhmja e Mundjes shqiptare për sa i përket Mundjes femra, po sigurisht dhe djemve tanë që na premtojnë dhe na mbushin me shpresë që e ardhmja e Mundjes është në rrugën e duhur. Sigurisht ka shumë punë për të bërë dhe misioni jonë dhe qëllimi i Sahitit dhe i Federatës është ne këtë model të djemve tanë, këtë model të këtyre organizimeve t'ja përcjellim dhe të përthithim sa më shumë element, sidomos të rritë dhe të reja tona që sot jetojmë një i kohë që rrjetet sociale e kanë blokuar aktivitetin sportiv, kështu që mendoj që kemi bërë një punë fantastike dhe video më vazhdon tjetë, le themi, nga më të mirët, edhe urej shpesoj që
Ju i thatë për të shpërit tuaja për kampionatin e 23, ndërkohë që pas ti do të njësë kampionatin senior, kishit për të shpërit të mëdha nga Kevin dhe Albina tek seniors. Ku i keni për të shpërit? Që është vërteta, e kisha fjallën për tek senior, sepse Albina dhe Kevin të dy garojnë, në unë e bëra një aktivitet, ndoshta është... I shkrive të dy në një. Po, i shkrive të dy një. Kemi disa djemë tjerë që garojnë, vazhdojnë të garojnë, sepse vetëm djesh mbyllër stili greko-romak, ndërkohë që ka filluar stili i vajzave për mundjen, dhe në ditët në vijnë do kemi stilin e lirë, dhe kemi rreth 4-5 djemë tanë që do garojnë, dhe sigurisht gjatë gjithë tyre ditëve ne presim shumë nga djemë tanë. Unë nuk duhet të cek emra, sepse është numri madhë i sportistëve që i garon, dhe s'duhet të bëjnë në i gabim, sepse që është vërteta ka qenë një aktivitet shumë, shumë i ngarkuar. Pres shumë të marin më shumë atë që ka djemve tani i shërben, që është eksperienca duke prekur kampion, duke prekur sportistë më të mirë botës, ata duhet të kuptojnë që ata s'kan asgjë më shumë se që ata vetë kanë. Është thjeshtë një dëshirë dhe një pasion që ata duhet të përcjellin, dhe kjo nuk vjen tjetër përveç me punë. Dhe ne jemi munduar që t'i plotësojmë kushtet e duhura djemët e vajzat tona që në këta aktivitet ata t'japin më të mirë në tyre. Pjesë e këtyre ditëve, përveç kampionatit botëror në 23 vjeç dhe aty për të rritur, është edhe Kongresi i Federatës Botërore. Çfarë përfaqëson kjo për shkak? Absolutisht, kjo është një event i rëndësie të veçantë, vetëm fakti që njerëzit më të rëndësishëm të gjitha federatave botërore, presidentë e federatave botërore, kanë konfirmuar pjesëmarrjen. Kjo është një mënyrë fantastike për të promovuar sportin tonë, si që thashtë më përpara, për të promovuar vlerat e qytetit tonë dhe për të promovuar vlerat e shtetit tonë. Dhe përmes këti eventi, përmes kongresit, është me të vërtet fantastike për të të theksu, sepse për herë të parë zhvillohet, dhe ne kemi mundësin të tregojmë gjithë botës që ne nuk dim vetëm të bëjmë mundje, ne nuk dim vetëm të organizojmë, më falë, të sjellim medalje, po ne dim dhe të organizojmë, ne dim dhe të presim, ne dim dhe të mirë presim. Kështu që mendoj që Shqipëria, mundja dhe sporti fiton shumë në këtë kongres, sepse ne kemi mundësin më të mirë për ta promovuar këtë sport. E thamë disa herë që ka qenë një vit i mirë për Shqipërinë dhe për sportistët e mundjes, por si e shihni të ardhmen e sportit mundjes? Edhe kam parasysh që sportistët vazhdimisht përballen me vështirësi kur vjen fjala tek trajtimi, tek kushtet. Vjen mirë që e bërë këtë pyetje, sigurisht federata nuk mund të bëjë asgjë vetëm. Unë uroj shumë dhe shpresoj shumë që viti i ardhshëm të jetë një vit ndryshe, edhe pse ne çdo vit flasim për një vit ndryshe, po vit më të mirë se ky që po kalojmë nuk ka parë, jo vetëm mundja, po historia e sporteve ndeshse, ose e gjithë sportit, dhe ajo që ka e bënë më të vështirë është, sepse sot nuk kemi klasa sportive, dhe ajo që ka Sahit dhe Federata jonë po synon është sportin mundjes të futet në klasa sportive, dhe do ishte mënyra e vetme dhe mënyra e duhur dhe më e letë që ne t'i japim mundësi këtyre djemve dhe këtyre trejave tonë për t'a bërë këtë sport në shkolla. Nëse kjo nuk realizohet, sigurisht situata, vështirësit janë shumë dhaja, duhet theksoj që sot 33-a tona ka një mundësi që s'ka qenë asnjëherë më parë në Shqipëri, dhe për këtë duhet të përgëzoj kryeministin dhe ata që e kanë bërë këtë ligj. Sot Shqipëria ka një nga ligjet më të mira, që i nderon sportistët në mënyrë më të mirë, që është ligji i gradave honorifike. Dhe sot sportistët që marrin medalje europiane, botërore apo olimpike, automatikisht gradohen sipas medaljes që kanë marrë. Dhe mendoj që përmes këtij ligji vlerat e sportistëve, atyre që garojnë dhe atyre që do e lënë sportin, do mbeten tek sporti, dhe kjo e rrit mundësinë që njerëzit e sportit mos na largohen më nga sporti, po të vazhdojnë të kontribuojnë, sepse ne kemi nevojë të jashtëzakonshme për eksperiencën e këtyre njerëzve. Kështu që sot
dhe fakti që vetëm djem tan pas medalje olimpike morën apartamentet dhurat është një mesazh i qartë për djem tan që shiko, nëse ju fitoni shpërbleni dhe shpërblimi është nga më të mirët. Zotë Prizreni, ju falenderoj shumë që ishit në RTSH 24 për këtë intervistë dhe ju uroj suksese në këtë seri aktivitetesh që organizon Federata. Të falenderoj.